Kryeministri Edi Rama i ka nisur mëngjesin e sotëm me lajmin e mirë për nisjen e punimeve për restaurimin e xhamisë së Plumbit, një prej objekteve më origjinale, sikurse shprehet ai në postimin e tij në rrjetet sociale të arkitekturës islame në botë. Me lajmin e mirë se pas faljes së fundit në xhaminë e Plumbit në Shkodër u hap kantieri më i ri në fushën e trashëgimisë kulturore, për një nga objektet pas një egzagjerim më origjinale të arkitekturës islame në botë, i uroi një fundjavë të mbarë. Shkruan kështu kryeministri Edi Rama. Punimet e nisura për restaurimin e plot të xhamisë së Plumbit janë një lajm i mirë për të gjithë, pasi objekti historik ka vuajtur prej shumë vitesh për mbytjen e herë pasershme, por restaurimi i saj, përveç vlerave që mbart si monumenti i trashëgimisë kulturore, përfaqëson edhe një mundësi të mirë për zhvillimin turistik të zonës ku gjendet.